smoan. Shpëtesër le në fort, ndje të shek, veç ti shqipojnë, ndodhësh në fole, rrëthuar për hienësh që kalësh, në gjendje e gjendarit për shqitalësh, krenare, hierën që albire. Të nginjëm ke për herë trupin tënd, lavdina si herë si se lërmënd, dhe shjelë shpesh që në gjaka për një ngusht. Lëvizet i bënda të flatra, pazori kapsa ka që majtë kajtra, e toka ty të duket sa një ngusht. Si dy modra të rritura me mëme që quen aty, dy qenë, lulli dhe lulla. Lullja e qelit quen lull, lulli tokës quen lulle, dhe njëra është larë në tjetër, por era atyre është një, dhe është burë të shohë gjithë të grëmi që modre për lashë për mjeku zi qeshën dhe dritën tyre. Të zbarë thakime dhe vizullimi i zbek të zbarë nëre, lullet e qelit quen, por shikoni, pika të vesës së partë lagë, si pika loti, yje të botës oksore. Ne të shkrimtarit, të dashur fëmi, më falë, një të dashur fëmi, po fëmijët e mi të dashur. Në gjive ju dua ashtu si çdo fëmijët e mi, ashtu si që ndonë të gjitha dashurit dhe këtu në zetë kërë egoizmi ju. Ne që kemi një moshë të kaluar, kujtojmë se me ju dhe të zjasim jetën, bile dhe i pësojmë të sajtë. Unë nuk dua vetëm fëmijët e mi të vërtet, por të gjithë fëmijët. Ashtu si që keni kuptuar, letat e këtë libri, nuk i ka shkruar Zeynepi Mahmeti. Po e kam shkruar edhe unë duke u apushatur atyre. Do e dini shumë mirë se dy fëmijë të klasës së 5 nuk mund të shkruajnë kashet të gjata dhe me pa gabime. Në qoftë do të marrësh letrat e tyre, do të kishin gabime gjuhësore, ortografike dhe gabime të tjera. Po letrat e tyre do të ishin më të bukura se letrat e mia. Shkrimet e fëmijëve janë më të pastra. Kjo është veçoria që dallon sot në vendin tonë fëmijën prej të rriturve. Unë këtë libër për të pamundurën të mundur. Vuajve të time në vendin tuaj. Kjo është një punë vërtet shumë e vështirë, sepse midis dre fëmijëve dhe njerëzve të rritur ndodhet një kohë e gjatë. Prandaj ne, të rriturit, ta dhurojmë fëmijërinë tonë. Këto letra që shkrova duke ia veshur Zeynepit dhe Ahmetit, përfaqësoi një roman të vërtetë. Me këtë roman u paraqita në konkurs, por ai nuk zuri ndonjë vend deri. Do them sinqerisht, këtu nuk ishte ndonjë patrejtësi. Ky roman i ndërtuar biletas mund të fiton të dojë qmi, sepse të rritur që qmonë të roman kanë harruar fëmirin e tyre, duke kujtuar se kanë shenë përver të rritur, me shenë se kanë kaluar vite. Këtë gjë e kishë në hadër Zeynepi Mahmeti, dhe unë ashtu si që shkëmtarë të tjerë që shkëm për fëmi, në këtë libër kam dashur të japë disa këshilla, që japë të tjerë. Në këtë libër kam dashur të shpërë dhe diçka tjetër. Unë me ju nuk usolla si nuk isha i rritur, dhe ju të ishi si jeni. Me shenë se nuk isha si ju, juve ju mua të rritur, por si vete ime. Duke pas parë si ishë se një fëmi, përnda ju dhash disa këshilla. Nëse se shdo këshilla time të kuptoni në masën tuaj. Fëmi të dashur, jurojnë nga zema të gjive sukseseve të vazhdueshme.